kanë përgjegjësi të madhe, po e shohin sistemin të shkatërohet për arsyeve të tyre. Duhet të ngrihen. Të ngrihen fuqishëm. Nuk ka patur një në vitin e kalu, vitet e pandemisë. Ne arritëm në 4 vende me vdekshmëri më të lartë në botë. Sepse kemi sistemin shëndetësor më të shpartalluar. E gjithë vdekshmëria u diktua nga njerëz ignorant, hajdut, si ai dhe ministri i tij, të cilët i lanë mjekët pa mbrojtje, i lanë pa maska, i lanë pa uniforma, të cilët krijuan bomba biologjike me qëndrimet e tyre duke përzier urgjencat, duke mos marrë masa me shkollat, dhe shkruan epidemin në më vdekeprurësën në 4 vende në botë në Shqipëri. Tani është koha që mjek dhe infirmier, sanitar dhe që të gjithë, të mobilizohen. Pse ata duhet të marrin 50-60% më pak se në Kosovë? Cila është? A është kjo gjendje e Shqipërisë? Nuk është kur gjendje e Shqipërisë. Por miliona disbursohen çdo ditë tek njerëzit në kërkim për djegësat,